Hej, miqtë e mi, përshëndetje, ju përshëndes të gjithëve këtu nga qyteti i bukur i Vlorës. Sot jam këtu në Vlorë, është një ditë e bukur me diell, pavarësisht se jam në një orar pak pasdite dhe po fillon dal nga dal të bjerë dielli, por gjithsesi do të shohim disa pamje shumë të bukura këtu nga Vlora, ku kam marrë një skuter elektrik me qera këtu dhe do të udhtoj në disa prej rrugëve të qytetit të Vlorës. Kjo është mundësia më mirë me anë të këtij skuteri që të shtisim, sepse siç e kemi thënë dhe në videot e kaluara, Vlora ka distanca të konsiderueshme për të shëtitur në këmbë dhe është shumë e vështirë që të përcjellim të gjitha zonat nëpërmjet një videoje duke ecur në këmbë dhe kam marrë pra një skuter këtu. Është ky skuteri ku do të shëtisim, ndoshta është pak i lodhur, por mirë që gjeta edhe këtë të paktën. Pra, siç e thash, pra, do të shëtisim bashkë në disa prej rrugëve të qytetit të Vlorës, ku mendoj se do të jetë një video ndryshe. Gjithmonë po mundohem që të përcjell video të ndryshme nga herët e kaluara, siç i kam zhvilluar normalisht video duke ecur në këmbë dhe në këtë rast pas videos transporti publik në Tiranë, po ju përcjell këtë video, po ju shfaq këtë video këtu nga Vlora, duke shëtitur me një skuter elektrik. Kjo është shëndetëtorja e qytetit, e cila ka një distancë të konsiderueshme deri tek Lungomare 2. Zbresim në rrugë, aty ku është edhe korsia jonë e bicikletave dhe shohim disa pamje pra duke udhëtuar me këtë skuterin që kam marrë sot. Skuteri që nga tek sporti, por duke qenë se po bëj këtë video, më duhet një lëvizje më e butë e udhëtimit dhe po e çoj tek Eko. Nuk di se si do të duket video pasi ta përfundoj, por paktën do të jetë një video ndryshe, sepse kemi edhe këtë kohën e bukur sot, plot diell këtu në Vlorë. Mendoj se është një video interesante për shikuesit. Gjithsesi, ju këtu tek sektori i komenteve më të më shkruani, mund të më lini një koment për shtypje apo opinion për pamjet që jeni duke ndjekur nëpërmjet kësaj videoje këtu nga Vlora e bukur, nga perla e jugut të Shqipërisë. Kur ecën ngadalë është pak problem sepse do duhet të bësh lëvizje pak majtas djathtas, por thjesht nuk duhet të eci shpejt sepse pamjet janë më të buta, janë më të qeta. Ja, po provoj një herë të eci shpejt. Patër pa kujdes, sepse kjo korsi ka edhe disa ndërprerje ku kalojnë edhe mjetet për të futur në lagjet e ndryshme të qytetit. Skuterat i konsideroj si mjetet më të rrezikshme. Shoh shumë të rinj, shumë këto moshat e vogla që përdorin shpejtësi të konsiderueshme për të ecur në rrugë me këto mjete elektrik. Dhe kjo është vërtet shumë e rrezikshme. Nëse jeni kurioz se sa bëri qeraja për ta marrë skuterin, është 5 euro ora. Pra 10 euro kam paguar unë për 2 orë, shpresoj që ta përfundoj videon për 2 orë, sepse mund edhe të zjas më shumë. Mund të zjas si xhirime e kam fjalën, sepse do ta përshkojmë qytetin te sot. Kam disa kohë që e kam planifikuar këtë video, këtë lloj video. Është pak i lodhur ky skuteri. Gjithsesi ka marrë emrin atij personi që e kishte me qera. Kishte disa skutera, por ky skuteri kishte një veçori që kishte gomën, jo gomë mishi,
por e kishte gomë me ajër, sepse mua më duhej që ta kisha pa gomën e butë, me thënë të drejtën, për mos bërë shumë vibrim ose kërcitje video. Dhe ky ishte skuteri pra që kishte mundësinë që ta shfryje pa gomën edhe të bëhej me butë gomën e parë. Ecja në këmbë është 5 km/h, ndërkohë që unë po eci me 8. Okej, po e shtojmë pak shpejtësinë. Edhe shumë besim nuk do t'i kihet këtyre mjeteve, sidomos këtyre mjeteve që merren shumë me qera nga shumë njerëz, sepse keq përdoren dhe ndoshta sistemi i frenave nuk është shumë i sigurt. Për disa kohë që nuk kam qenë këtu në Vlorë. Mbaj mend herën e fundit kam qenë rreth muajit gusht, ku kam bërë disa video për sezonin e verës, sezonin e plazhit. Dhe kjo shëndetore këtu ishte plot. Por sot shohim që qyteti është krejt i qetë. Do të kalojmë edhe nga ana tjetër, nga ana e Lungomarës, pas pak. Por fillimisht dua të shkoj deri në fund të kësaj shëndetorie, pra deri tek pjesa ku janë edhe këndet sportive, deri tek Lungomare 2. Bicikleta ka më shumë amortizime, ka më shumë sepse ka gomat më të mëdha. Skuteri nga që i ka gomat e vogla, ka më shumë vibrim, ka më shumë dridhje, do më shumë kujdes në përdorim. Por mua më duhej një mjet elektrik në mënyrë që të eliminoja atë lëvizje majtas djathtas të këmbëve, sepse video më pas do të kishte ndoshta, sipas perceptimit tim, do të kishte një ecje majtas djathtas, do të ishte si e bezdisur, si mund të them, ndërsa një udhëtim me skuter mendoj se është më stabil, më drejt. Çfarë mendoni për Vlorën? Ajo ka marrë malli për Vlorën e bukur, për qytetin ku lagen dy detet, Adriatiku dhe Joni. E kam konsideruar si një nga qytetet e mia të preferuara, Vlora. Është bukur të kesh një shtëpiz më sakt, një apartament të vogël dhe të vish të relaksohesh për fundjavat këtu në Vlorë. Është diçka që do të më pëlqente nëse do ta kisha. Është e bukur dhe e pastër Vlora, shumë e pastër. Gjithmonë ju kam përcjellë video këtu nga Vlora duke ecur në këmbë. Asnjëherë nuk kisha bërë video me bicikletë ose me skuter. Edhe me automjet kam zhvilluar video, madje edhe pak më vonë do të realizoj një video duke udhëtuar me automjet. Por mendoj se kjo është një video shumë më e bukur se ato që kemi zhvilluar më parë. Sepse në pak minuta mund të shohësh qendrën e qytetit, pjesën periferike të qytetit, tërësinë e shëndetoreve dhe bulevardin. Gjithashtu do të shohim Lungomaren, sepse edhe dielli po fillon të perëndojë, por do të përcjell pamje
në fund të shëndetores, aty ku është edhe Lungomare 2, ku janë dhe ato këndet sportive, sepse është pjesa më e bukur dhe mendoj se do të ketë pamje shumë të bukura edhe perëndimi i diellit aty. Ajo që ka Vlora, domethënë pjesa më pozitive e qytetit, është se ka shëndetore të konsiderueshme. Ka korsi për bicikletat dhe mjetet elektrike, siç jam unë në këtë rast me këtë skuterin. Mjetet mund të kalojnë në krahun e djathtë. Më pas kemi përsëri shëndetore që është Buzdetit, është një shëndetore shumë e bukur. Marja e famshme. Ka vënë re në për kronika televizive që edhe punimet për Lungomare 3-shin po vazhdojnë. Nuk e di se çfarë faze janë edhe sa përqind, por mendoj se do të jetë bërë një punë e konsiderueshme, pavarësisht se sipas planit, sipas premtimeve duhet të ishte përfunduar. Por Lungomare 3 ka shumë probleme sepse ka shumë biznese që janë buz detit dhe duhen shpronsuar, me sa duket kjo është një nga pikat e forta ku ka ngecur ndoshta edhe ecuria e punimeve ose përfundimi i punimeve për Lungomare 3-shin, e cila do të lidhte pra orikumin me pjesën e Vlorës nëpërmjet një shëndetore kaq të gjatë, kaq të konsiderueshme në gjatësi. Do të ishte diçka shumë e bukur. Imagjinoni nëse do të shkonim në Orikum me një mjet elektrik, me një bicikletë. Do të ishte fantastike, do të ishte diçka shumë e bukur. Buzdetit, e tërë shëndetoria. Do të ishte shumë relaksuese. Shikoni pra sa shumë distancë ka, ndaj është shumë vështirë për të bërë në këmbë e tëra kjo trajektore. Të arrisim pak shpejtësinë skuterit. Në mënyrë që të shkojmë pak më shpejt tek Lungomare 2, tek shëndetoria aty dhe aty përcjell pamje të perëndimit të diellit, çka mendoj se do të jenë shumë të bukura. Qielli është krejt i pastër. Shumë pak reka, shumë pak. Sot ka qenë një ditë pranverore, mund të them, këtu në Shqipëri. I gjithë territori ka patur një ditë plot diell sot. Po nxitoj pak në mënyrë që të shkojmë në kohë dhe të kapim rrezet e bukura të diellit. Tu në Vlorë është shumë i bukur perëndimi i diellit. Okej, atëherë jemi këtu afër. Tashmë do të shëtisim në këmbë, sepse dua të përcjell pamje duke ecur në këmbë. Shohim edhe pjesën ballore të diellit. Është një nga zonat që frekuentohet shumë për shëtitje këtu. Edhe që të afrohemi më afër ujit, më afër Bregdetit.
dallgët e detit, një relaks i vërtet. Nëse i pëlqeni këto video, do të duhet të blej një skuter dhe t'i bëj videot pak a shumë të tilla, duke ecur në këmbë, duke udhëtuar përsëri me skuter. Nuk do të ishte keq, sepse do të shkonim në destinacione më lehtë. Do të shkojmë bashkë deri tek tuneli, aty ku është bërë një shëndetore e re. Pas këtij udhëtimi mund të shkohet në baret apo restorantet e bukura që janë këtu në Vlorë. Plot ngrohtësi. Mirë, pra miq, atëherë kam ardhur këtu tek shëndetoria e re që është bërë këtu tek tuneli i ujit ftohtë. Dhe do të përcjell edhe këtu disa pamje, çka është vërtet shumë bukur këtu. Shihni pamje, është edhe tuneli i ujit ftohtë. Këtu është edhe shëndetoria e re që është bërë për bri i tunelit. Me një video të drejtpërdrejtë ka përcjell pamje edhe vitin e kaluar këtu. Në saktë rreth muajit gusht, kemi realizuar edhe videon e fundit. Kjo dhjetë vazhdimësia e lungomare, pra lidhja e lungomare 2 me treshin, e cila vazhdon deri në Oricum. Këtej se do të shohim edhe deri ku kanë vazhduar punimet prej herës fundit, ku kemi qenë këtu. Por siç e thash, është e vështirë sepse ka edhe disa biznese që janë ngjitur me ujin dhe i bie ose do të shpërblen ose do të bëhen zgjedhje të tjera për të mos ta dëmtuar. Pra një biznes tillë siç është edhe biznesi që shohim në pjesën ballore. Diku atje tej në fund. Pra imagjinoni, aty nuk është shumë vështirë për ta bërë shëndetoren, nuk e di se çfarë zgjidhet do të gjendet. Do të bëhen këmbë në ujë, do të bëhet një formë ure, pra, si mund të them. Si ky biznes ka dhe shumë të tjerë që janë përgjatë vijës bregdetare deri në Oricum. Tashmë edhe dielli ka perënduar. Mirë, atëherë vazhdojmë, kthehemi dhe shohim pamje të tjera në qytet. Sepse pas Lungomarës mendoj që të shkojmë edhe tek qendra historike e qytetit, siç është lagja Muradije. Siç edhe duket në këtë zonë këtu ka dhe këto fushat e mini futbollit, basketbollit, volejbollit. Kam dalë përsëri këtu buzë shëndetores. Tani do t'i afrohem Lungomarës dhe pas do të shkojmë tek qendra historike e qytetit, lagja Muradije, dhe të shohim pamjet edhe nga ajo zonë. Pra pak a shumë të kemi një këndvështrim të gjithë qytetit në pak minuta. Imagjinoj se sa shumë njerëz ka kjo shëndetore në mbrëmje në periudhën e verës dhe se sa i qetë është tani. Pra këta janë banorët e Vlorës, të gjitha të tjerët që shihnin në mbrëmje, në verë,
janë të gjithë vizitorë, turistë që vinë për të kaluar periudhën e plazhit, periudhën e verës, vinë për të shijuar mbrëmjen këtu në Vlorë, pse jo, sepse plazhin për shembull mund ta bëjnë në Orikum ose në Himar, por vinë këtu në Vlorë në mbrëmje, duke qenë se është qytet i madh, ka më shumë mundësi, ka më shumë ushqim, ka më shumë kafene të mira, jo se këto zonë nuk i kam, por njerëzit shpeshherë preferojnë që plazhin ta bëjnë diku tjetër dhe mbrëmjen ta kalojnë diku tjetër. Freskua shumë, nuk kam vënë as dorezat. Po duroj pak dhe po shkoj deri tek Lungomare, aty më pas do t'i vendos, sepse nuk dua të bëj stop videon, duke qenë se më pëlqen ta përcjell videon blok dhe shikuesit të kuptojnë më mirë se si është infrastruktura e qytetit, se sa këndshëm është të ecësh, të udhëtosh në rrugët e një qyteti. Ta pra janë tipat problematik që kanë folur shumë herë. 14 vjeçarët, 15 vjeçarët janë kjo moshë që duhet patër shumë kujdes kur udhëton përballë tyre në rrugë, sepse janë shumë të pavëmendshëm, shpeshherë ecin shumë shpejt. Kështu që duhet shumë kujdes kur kemi përballë një moshë të tillë me mjete, sidomos me mjete elektrike. Sepse mjetet elektrike ecin shumë shpejt. E marrin startin shumë shpejt dhe pastaj nëse do të frenosh, ajo është çështje tjetër, pastaj sa vjen mend shënje, si çfarë shpejtësie je. Kështu që rreziku është shumë i madh, me thënë drejtën, për sa i përket mjeteve elektrike. Kurse temperatura është e ulët, përsëri njerëzit dalin dhe shëtisin këtu në Vlorë. Nuk i ndalon as kjo temperaturë qytetarët që dalin dhe të shëtisin. Tani po mendoja që duhet ta kisha marrë dhe shallën me vete, që ta vendosja në fytyrë. Megjithëse nuk e kam shumë larg mjetin. Të parkuar, do të shkoj ta marr, pasi të kaloj një herë nga Lungomare dhe më pas do të shkoj të marr të vishëm në Trash. Mirë për mi që atë erdha këtu në sheshin e madh, këtu në Lungomare. Dhe të përcilla edhe këtu disa pamje. U bë shumë ftohtë tani, duhet vendos edhe këto dorezat e mia që me të vërtet janë të arta për këtë periudhë. Ta thoni ju pse i ke dorezat kështu me këto gishtat, sepse duhet të prek shpeshherë kamerën, më duhet të bëj inkuadrimin më të mirë të figurës, më duhet ta ndaloj, ta nis, ta filloj. Mirë, po nëse i ke dorezat deri te gishti, është shumë problem për ta prekur touchin e ekranit. Kjo është edhe ajo përse i kam dorezat me gishtat jashtë. Pra i kam blerë kështu siç janë. Jo se i kam prerë, sepse dikush mund mendoj që
edhe mund t'i kem futur gërshërët, por jo, janë vetë kështu. Kam disa të tilla sepse e kam planifikuar që do të bëj video dhe do të nduhen dorezat me gishtat jashtë. Këto janë dhe peshkatarët që me shumë sakrifica peshkojnë në temperaturat kaq të ulta. Mira, atëherë i bëjmë një xhiro kësaj pistës së madhe këtu në lungomare. Dhe shikoni se sa qetësi është. Shohim edhe pjesën e portit të skafeve, të anijeve turistike, ku shohim që është e tëra bosh ajo zonë. Tani jam tek bulevardi Ismail Qemali, shëtisim edhe këtu. Shumë komode rruga për bicikletat apo skuterat në këtë zonë. Problemi është se shpeshherë njerëzit kalojnë nga korsia e vet, futen te korsia e bicikletave dhe është pak problem kjo pjesë. Si që dhe mund duket, është një rrugë shumë e pastër, shumë e bukur, e gjerë, me hapësirë, me ndriçim. Ka dhe shumë stola për të ulur, për të pushuar. I kemi thënë këto gjëra shpeshherë në videot tona, por gjithmonë që vi këtu në Vlorë, e shoh që këto janë shumë është bërë pa diçka shumë e mirë për sa i përket kësaj gjë këtu dhe janë shumë pozitive për qytetin, për qytetarët, për njerëzit që banojnë këtu, por edhe për ata që vinë për turizëm.
drejt qendrës historike të qytetit. Nuk e dini se do të ketë njerëz aty apo jo, por temperaturat e ulta bëjnë që mos qëndrojnë shumë njerëz, sidomos në pjesën e jashtme, edhe nëse do të ketë njerëz që qëndrojnë brenda në bare apo restorante. Gjatë verës preferohet shumë shëtitja këtu, sepse janë dhe këto pemët që shohin, që bajnë shumë freski edhe në periudhën e verës. Madje para pak vitesh ishin shumë të vogla, por tani janë rritur shumë dhe besoj se në vazhdimsi do të rriten akoma më tepër dhe do të bëjnë më shumë fresk, do të bëjnë më shumë hije, do të bëjnë më shumë mbrojtje nga temperaturat për njerëzit. Efektive këto lloj dritash që janë shumë të ulta, jo me shtylla të larta shumë, sepse kur janë shtyllat shumë të larta, ndikojnë që pemët janë shumë problem dhe e bllokojnë drejtësimin, ndërsa në këtë rast këto shtylla janë të ulta dhe janë shumë efektive për sa i përket ndriçimit. Shikoni çfarë ndriçimi ka këtu. Sa ndriçim perfekt është. Është edhe xhamia me vjetër. Thotë se një nga të vjetrat, ku në Vlorë po se po, por madje edhe në Ballkan mendohet që është një objekt i kultit shumë i rëndësishëm i historisë. Është shumë i vjetër. Afër sheshit të Flamurit.
të ndihmon shumë skuteri që në pak minuta të shëtitësh të gjithë qytetin. Ndaj dhe po e bëj këtë video sepse dua të pasqyroj tërësinë e qytetit me anë të një video. Erdhëm tek sheshi i Flamurit. Ky është sheshi i Flamurit këtu në Vlorë. Tani shkojmë tek lagja Muradije, qendra historike e qytetit. Pra mishtë mirë të erdhëm tek një nga zonat më të bukura në Vlorë, pse jo në Shqipëri, siç është qendra historike e qytetit të Vlorës, lagja Muradije. Është zonë shumë e bukur e qytetit kjo. Ende nëse duket nuk është hequr edhe dekori i festave. Shkoni sa bukur jam me dosë dhe këto vëllina këtu. Por temperatura ullet bën që mos ketë njerëz. Është vërtet shumë bukur. Në vendin e vetë, gjithë shka e rregulluar, perfekcion. Verës ku është plot. Restorante, dyqane suvenirësh. Tutje është edhe bashkia e qytetit. Mendoj që të kthehemi dhe tek zona tjetër e lagjes.
di e keni qenë ndonjëherë tek kjo zonë e Vlorës? Nëse jo, ju rekomandoj të vini me patjetër. Shumë bukur. Një zonë shumë e pastër, plot ngjyra. Është fantastike. Nëse do të banoja në Vlorë, do të vija pothuajse çdo ditë për të kaluar minuta relaksuese këtu. Kjo është zona e Vlora Marinës, ku po zhvillohen dhe punimet. Ja ku duket edhe atje te Vlora Marina. Besoj se pasi të përfundoj, këtu duket shumë bukur, plus do të ketë një hyrje tjetër në këtë zonë ku po prishën disa objekte. Disa për tyre janë prishur, nëse mbani mend edhe karburantin për brinjë rrugës nuk është prishur, por disa objekte tjera që janë përgjatë atij drejtimi po prishën dhe do të prishën për të patur akses pra hyrje këtu tek Vlora Marina. Mirë, pra ishte një herë ishte një video e gjatë kjo përsa i përket vendeve që kam eksploruar nëpërmjet kësaj video sot këtu në Vlorë, kësaj pasditje ku kemi nisur videon rreth pasdites dhe tashmë jemi në mbrëmje. Duket shumë i qetë qyteti tani, është edhe temperatura e ulët aktualisht dhe nuk është se ka lëvizje, ora është 17:30 tani dhe temperatura është 10 gradë. Pra nuk është se është ndonjë temperaturë shumë e ulët, 10 gradë është, por gjithsesi njerëzit janë ngrohtë në shtëpitë e tyre. Kjo është edhe shtëpia e Pavarësisë. Është sjell këtu shumë bukur shtëpia e Pavarësisë, është ngritur dhe flamuri. Ismail Gjemali, ja ku është edhe pjesa e balkonit aty. Ndërsa për rreth saj shohim bustet e disa prej njerëzve të shquar që kanë marrë pjesë në këtë eveniment kaq të rëndësishëm siç është Pavarësia e Shqipërisë dhe e meritojnë. Këtu në shesh jam vetëm unë tani, nuk ka asnjë njeri. Çfarë mendoni për pamjet ju përcolla sot këtu nga Vlora, cili është komenti, mendimi apo përshtypja juaj për atë çka sot vu të re nëpërmjet videos tonë që realizuam këtu në Vlorë? Më shkruani këtu tek sektori i komenteve. Kjo është zona që do të zhvillohet në vazhdimsi, e tëra kjo zonë këtu. Do thithë diçka shumë e bukur mendoj. Ndoshta pas 1 ose 2 vitesh. Gjithsesi të shohim. Ne do ta vazhdojmë misionin ton, kështu që do të shihemi në videot e tjera, do të shohim pamjet se si do të transformohet akoma më bukur qyteti i Vlorës. Atëherë ju përshëndes gjithë nga Vlora. Kalofshi bukur dhe natën e mirë. Ju mirëpres tek komentet. Natën nga Vlora.